991 persona humbin jetën pasi u vaksinuan me Pfizer 20 ditët e fundit. Ministria e Shëndetësisë së Japonisë nuk ka prova se shkaktare është vaksina. Autoritetet shëndetësore në Japoni njoftuan se që nga data 8 gusht 2021 e deri të premten 27 gusht, 991 persona të vaksinuar me Pfizer BioNTech kanë humbur jetën. Po ashtu kanë vdekur gjatë këtyre 20 ditëve edhe 11 persona të vaksinuar me Moderna. Ministria e Shëndetësisë së Japonisë tha se ka pezulluar vaksinimin me Moderna pasi dy persona rreth 30 vjeç vdiqën pas dozës së dytë të vaksinës. Ministria tha se gjeti mbetje metalike në flakonët me këtë vaksin dhe urdhëroi të mos bëhen vaksinat me 1.63 milion doza të shpërndara në 850 pika vaksinimi në të gjithë Japoninë. Zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë thanë se tërhoqen vaksinat si mas paraprake, por shtuan se nuk ka prova që të ketë lidhje mes vdekjeve dhe vaksinave. Ata shtuan se ka kaq shumë gjëra që nuk dim ende për vaksinat kundër Covid.